Mjekësia alternative dhe kurimi i sëmundjeve përmes bimëve do të gjejë një shtrirje të gjerë edhe në Kosovë. Për këtë arsye, mjekët aty organizuan një simpozium ku ftuan edhe specialistin e bimëve Ylli Merjan dhe bashkëshorten e tij Lola Merja. Si biofarmacisti i njohur në këtë fushë, me një histori 20 vjeçare të kurimit dhe trajtimit të shumë sëmundjeve, Dr. Merja prezantoi para mjekëve punën e tij, nga fillesat e para e deri tek ngritja e klinikës së parë të trajtimit të patologjive të ndryshme, përmes bimëve të natyrës shqiptare. Shumë të respektuara dhe të nderuar koleg, kam nderin dhe knasin t'ju prezentoj, t'ju paraqes doktor Ylli Merjan, doktor alternativ nga Shqipëria, i cili ka bërë një emër si në Shqipëri ashtu edhe në Kosovë me produktet e tij, të cilat ai sot do të na i prezantoj. Së pari duhet të them që me të vërtetë është një privileg për mua që të ndodhem mes jush dhe të shpalosim disa nga arritjet tona të këtyre pothuajse 20 viteve të fundit në drejtim të kombinimit dhe të harmonizimit të disa nga produkteve që me të vërtet nëna natyrë shqiptare na ofron ashtu të pastra dhe të shëndetshme, dhe si ne kemi harritur që të çojmë pranë qytetarit, të çojmë pranë moshave që nga më të vogla deri tek ai më i moshuari, një produkt shqiptar që mbart në vetvete vlera kurative dhe shëruese. Ndoshta ndonjëri do të thotë pse pikërisht këtu. Kur jam marrë me këtë punë, më është dashur që të hulumtoj, të mbledh, të selektoj informacione që vinin nga lashtësia, por edhe nga kohët e fundit. Dhe pikërisht këtu në Mitrovicë, në kohën e luftës, ju pikërisht ju keni qenë nga ata njerëz që edhe pse farmacitë mbyllur harritët që të bënin mrekullin që donte të bënte ai njeriu mjek me zemër të madhe. Pra, shëronit njerëz me bimë medicinale. Shumë mjek ju kishin rekomanduar fëmijëve, për shembull, për kollën, atë gjethen e dellit, atë aguliçen, kamomilin, atë lulen e blirit, dafinin e kështu me radhë. Pra, si thuash, vim në një shtrat të gatshëm, të ngrohtë dhe ndjejmë atë kënaqësinë e punës tonë. Së dyti, në këtë zonë digjet një gazetare e televizionit shqiptar, Mimoza Abrazhda, ka qenë momenti i parë që ne u njohëm me të, ajo u doq nga një aksident automobilistik. A, mund t'ishte edhe sot, po dhe me produktet tona ajo gjeti një shërim plotësisht 100%. Ky obligim është një detyrim i madh për mua, që në të ardhmen të gjitha produktet që ne do të harrim t'i kompozojmë dhe t'i prodhojmë, të mos ju zhgënjejmë asë njëherë në drejtim të saktësis dhe të arritjes e ati qëlimit, zgjatjen e jetës së njeriut dhe shëndoshjen sa më të shpejt të qoftë të fëmijës, qoftë ati më të moshuarit e kshumë e radhë. Shqiptarët e Kosovës na njohin edhe benefitet e punës tonë, nuk ka ditë, njohin vetit kurative të bimëve shqiptare që kanë ndikuar në shërimin dhe trajtimin e shumë sëmundjeve të ndryshme të tyre. S'ka ditë që në klinikën tonë të mos ketë të mungojnë shqiptar nga Kosova. Janë të shumë të biles, dhe çdo ditë. Kështu që kjo na nxit më tepër për të shtuar punën tonë, përgjegjësinë tonë, punën kërkimore në drejtim të trajtimit dhe kurimit të sëmundjeve, problemeve të ndryshme shëndetësore me fuqinë e madhe të bimëve medicinale. Kishim nderin të jetë mes nesh doktor Ylli Merja, sot në Kosovë, edhe unë i falenderojmë pa mas, sepse me produktet e ti veç u shërova para 7 viteve, dhe muj me qujt me plot gojen doktori mrekullive, sepse me bim që ka toka shqiptare mrekullushme që janë, doktori po arrin të bëj kurat mrekullushme dhe të shëroj pacient pa numërt.
Andaj duke e falenderu që është këtu sot mes nesh dhe për suksesin që kanë tregu në trupin tim. Do më thonë produktet merja, unë du mja bu një dhurat modeste së doktorit, është hynesha në Fran, që simbolizon Prishtinën, Kosovën. Faleminderit, faleminderit. Ju faleminderit. Shpresojmë që t'ju a shpërblem vetëm me punë të mira. Po, faleminderit. Mjekët shprehin interesin e bashkëpunimit me brendin Merja, duke vlerësuar punën e suksesshme të tij. Dhe njëkohësisht, e falenderuan për kontributin e deritanishëm dhe shtrirën më tej të mjekësisë alternative në shumë qytete të tjera të Kosovës. Po lidhet edhe mjekësia e cila ka qenë deri tash, po me mjekësinë alternative, në këtë rast po thëmë ekskluzivisht me produkte Merja. Janë ata të cilët kanë marrë kuret me produkte Merja deri tash, janë do të knashëm. Quhem doktor Rahim Merosi, pediatër, në pension pra një viti, dhe më thonë një eksperiencë 40 diçka vjeçare, lamine pediatrisë, kemi hasë me shumë patologi ndryshme. Doktorin e njohim prej televizionit, me dërtet kemi veç komplimente dhe kemi veç falenderimet mëdha në terapinë e tij. Kështu që tash e tutje do të bazohem edhe në terapinë e tij, edhe kemi pas, besoj që kanë me qenë suksese edhe në aspektin profesional edhe në anën e lamis pediatris, kur doktori përmendi problemet me tonzile, problemet me lkurë të fëmit, problemet me rrugë të frymarrjes, këto janë një background shumë i gjanë që e përdorimit të ty në preparateve. Ti kërkoni doktorit për shumë një receptur për një sëmundje të caktuar që ta aplikoni tek fëmijët? Tash kemi këtë problemin me tonzile që ta doktori me përpolisin të ta përdorim me knesi më të madhë. E do t'jemi të falenderu shumë edhe për i familjeve për ndryshë kështë një preparati verifikum që më të vërtet jep suksese 100%. Jam doktor Bedria Shari, nga Drenasi, jam pediatër. Isha nderuar që sot mora pjesë këtë simpozium të organizuar nga ju. Për Yllin Merjen kemi dëgjuar, e kam parë në televizor, e kam parë herë dhe shumë herë përpara, po mjaft ishte i arsi këndshëm takim me të sot. Kam lavdata, kam fjalë të mira për doktorin. I uroj punë të mbarë, i uroj suksese në punë. Ka munguar njësi alternative në Shqipëri edhe në Kosovë, për fatë që kemi Yllin Merjen. Je kesh goshi, Ferizaj. Unë e kom pravu, për shkak prostatës ka pas problemi. Për një orë, jem qurë 4 herë. Tash, presi e kom përduar këto, barna, jem në regullë, fantazi, nuk o bashkë, por o shumë mirë. Që të zhënë nuk një shkatë plasë. Jem i knasë për një. Unë e kom njofësur këtë kolegu në tu, ka barna në Ferizaj, të ETC-a, kam shkuj, kam marë, i kam përduar, këto që për momentin jem shumë mirë. Rubrika e njohur Bima dhe Shëndeti në ekranin në Report Televizion me drejtuesin Androniki Kolka ishte e ndjekur masivisht edhe në Kosovë, teksa shumë qytetarë kanë gjetur përgjigje nga temat e trajtuara çdo të hënë. Ka shumë emocion kur ti dëgjon dhe shikon që shumë njerëz janë ndihmuar, shumë njerëz kanë marrë një rezultat konkret nga kura e trajtimeve bimore dhe të bën të ndihesh qytetare, humane dhe ke bërë këtë punë me shumë përgjegjësi. Me punën e ti, me këtë fushë që ai mbulon dhe ka revolucionalizuar mjekësinë alternative, por ka treguar nga ana tjetër që di të jetë një njerëz modest, njëri human, një hero i heshtur. Ajsa gjithë emisioni që kemi ndërtuar, rubrika që kemi ndërtuar Bima dhe Shëndeti, të zhndërohet një nga emisionet më të ndjekura në ekranet në emisionet e mëngjesit. Emisioni është ndërtuar për të treguar se çfarë mund të bëj një mjek alternativ me natyrën. Natyra shëron. Pra, ta shfrytëzojmë në maksimum natyrën dhe mësë miri këte ka shfrytëzuar Yllin Merja duke ndihmuar pacient nga e gjithë Shqipëria. Gjatë prezantimit të punës dhe njohjen me lloje të ndryshme recepturash të sëmundjeve të ndryshme, doktor Ylli u shpre mes emocioneve kur tregoi rastin e deputetit Ali Madhi, kur ky i fundit e përmendi emrin e tij në sallën e parlamentit, si njeriu që i shpëtoi jetën gjatë luftës me COVID-19. Shoh një mesazh, fatmirësisht unë e lexova në sekond sa erdhi, ku më thoshte Ylli, jam
deputeti i Partisë Ballit Kombëtar, Adriatika Limadhi, jam në minutat e fundit të jetës time nga Covidi, të lutem më ndihmo. Me njëherë unë i ktheva përgjigje më nis personi. Duke qenë individi që jam prekur nga koronavirusi, po them një gjë personale. Pasi kalova ditën e 24-t, doktoresha Najada vinte 4-5 herë tek dhoma ime edhe diskutonim mbi ecurin e rënd të shëndetit tim. Pavarësisht ilaçeve që nuk dhan rëndësinë, personalisht po përpiqesha të gjenja mundësi për të jetuar. Nuk e dini se çdo të thotë të jesh në pikën e fundit të jetës. Personalisht e kam vuajtur këtë shumë keq. Vazhdoj ende të kem pasojat. Unë jam i sinqert, jam i drejt për drejt. Unë di që të gjithë doktorët më kanë shërbyer me aq mundësi sa ata kishin. Po ju them edhe diçka tjetër. Kur bëra kalimin nga spitali infektiv për te spitali Shefjet Ndroqi, doktoresha Najada më tha që nuk di çfarë të them. Pra isha në fund jetës. Ju dini që një doktor popullor quhet Ylli Merja. Të gjithë njerëzit e mi kanë rendur tek ai për të marrë një ilaç. Edhe në fakt e mora atë ilaç, dhe kur më kanë transferuar nga infektivi, po ju them që të gjitha ato infermiere atje dhe të gjitha ato punojnës atje thoshin, ore a i vdiq, po shpëtoj nga një ilaç me pika, dhe në fakt i kanë marrë gjitha ilaçet. Kështu që ilaçet duhen përgatitur dhe duhen marrë për të qenë përpara shoqërisë shqiptare përballë një pandemie se s'dihet si shkon. Ky organizim, simpozium i mjekëve të Kosovës, tashmë lind një rrugë e re bashkëpunimi, edhe formalisht, edhe praktikisht. Jemi shumë të kënaqur nga ftesa që na bën mjekët në Kosovë dhe jemi të vlerësuar që produktet tona natyrale, bimët kurative natyrale shqiptare, pëlqehen, vlerësohen dhe njëkohësisht kanë dhënë kontributin e tyre në trajtimin e shumë sëmundjeve të ndryshme. Së pari unë do falenderoj reporterën që na krijoi këtë mundësi për t'i dhënë një hon më tej kësaj pune që ne organizuam me mjekët këtu në Mitrovicë. Dhe së dyti kuptohet, ishte një takim midis intelektualëve. Ju e dëgjuat edhe vetë, ne jo vetëm që ne propaganduam punën tonë, por aty më mbrapa ne diskutuam edhe debatuam me njëri tjetrin për problematikat e ndryshme dhe si të përqasim zgjidhjen e një sëmundjeje duke e lidhur atë me bimet medicinale shqiptare. Interesuar jo vetëm shqiptarë që jetojnë brenda në Kosovë, por edhe shqiptarë që jetojnë jashtë trojeve të Kosovës. Nuk mund të ndodhi që në klinikën tonë të mos ketë një ditë një grup të paktën 3, 4, 5 veta nga trevat e ndryshme të Kosovës.